Paga rekord e shefit ekzekutiv të Teslas, Elon Musk, prej 56 miliard dollarësh, nuk do të mund të ekzekutohet, ka vendosur një gjykatës. Vendimi në gjykatën e Delaware-it vjen pas disa muajsh përplasje ligjore dhe pavarësisht se u miratua nga aksionerët dhe drejtorët gjatë verës. Gjykatësja Kathleen McCormick la në fuqi vendimin e saj të mëparshëm, në të cilin ajo argumentoi se anëtarët e bordit ishin shumë të ndikuar nga Musk. Duke reaguar ndaj vendimit, Musk shkroi në X: "Aksionerët duhet të kontrollojnë votat e kompanisë, jo gjyqtarët. Tesla u zotua se do ta apeloj vendimin, duke thënë se ishte i gabuar. Ky vendim, nëse nuk do të anulohet, do të thotë se gjyqtarët dhe avokatët e paditësve drejtojnë kompanitë e Delaware-it dhe jo pronarët e tyre të ligjshëm që janë aksionerët, pa kompania e makinave elektrike në një postim në X." Gjykatësja McCormick tha se shuma e pagës do të ishte më e madhe ndonjëherë për bonusin e një kompanie. Tesla nuk arriti të provonte se shifra ishte e drejtë, tha ajo. Elon Musk, shefi platformës X, SpaceX dhe Tesla, është personi më i pasur në botë. Pasuria e tij aktuale neto vlerësohet se shkon në rreth 350 miliard dollar, sipas indeksit të miliarderëve të Bloomberg. Ai ka përdorur platformën e tij për t'i bërë të njohur pikpamjet e tij për një sër temash, dhe statusi i tij duket se do të rritet akoma më shumë pas fitores së Donald Trump në zgjedhjet presidenciale në SBA. Presidenti i zgjedhur e ka emëruar atë për të udhëhequr një departament të eficiencës qeveritare të sapo krijuar. Trump ka thënë se departamenti që do të drejtohet nga Musk do të ndihmoj administratën të çmontoj burokracinë qeveritare, të reduktoj rregullat e tepërt, të shkurtoj shpenzimet e kota dhe të rikonstruktoj agjensitë federale.